Pois Nédia, a mim isto de prismos. De facto, ajo që ishte interesante e këtyre ditëve, ishte ai konkluzioni para prak, kurse kam kuptuar këtë konkluzionin para prak, por bota tashi edhe në mërmjet ligjeve është bërë shumë interesante, i cili është quar në kuvend, është quar në 2-3 drejtime në shtetin shqiptar, dhe që pretendoi, duke u quar në 2-3 drejtime në shtetin shqiptar, pretendoi të ishte edhe konfidencial. Ndashti bëj Venecia, ndashti bëj Këshilli i Evropës, ndashti bëjnë edhe, nuk e di, sekretaria personale, nuk e di se kujt, që është pak 1 metër nën Zotin, për mua mbetet një marrëzi. Nuk ka raport para prak, konkluzion para prak, konfidencial, që e çon në Shqipëri edhe është më konfidencial. E para kjo, e dyta. Nuk kam kuptuar asnjëherë çfarë do të thonë para prak. Pse nuk është ai raport që vjen kur të vijnë dhe nuk shohet fare në mënyrë konfidenciale. Për çfarë shohet në mënyrë konfidenciale? Çë kuptim ka fjala mënyrë konfidenciale? Ka një kuptim. Do që të përgatitësh terrenin për mbi konkluzionin, të përgatitësh terrenin politik për mbi absorbimin, për mbi përthithjen, për mbi gëlltitjen, për mbi përdorimin në vend të shurupit, ideve që ti do t'i japësh pastaj në raportin ose konkluzionin përfundimtar. Janë marrëzira diplomacie dhe jurisprudence, të cilat mundohen të mbushin mendje një shoqërie e cila sigurisht nuk është e barabartë në zhvillimin intelektual edhe mendor që kështu veprohet. Dhe këto lloj marrëzirash bëhen akoma më të marra, më idiote, kur kemi të bëjmë me një shoqëri dhe me një politikë, folk politike, jo politike, ose para politike, ose feudal politike, ku diun, me një shoqëri e cila është akoma në vitet 1600, 1650, 1700, sapo ka mbaruar rilindja europiane, që këtu nuk ka hyrë fare, dhe që duhet ju flasësh me jo doreza, po me forma të tilla në kohën në 2020 në idiote, të cilat ndajnë një shoqëri të zhvilluar në aplikim, një shoqëri të zhvilluar me një shoqëri të pazhvilluar, sikundër është edhe e jona. Më bëri përshtypje sepse ai raport sigurisht ka dalë, filluan ta përmendin një herë televizionet edhe ai Euronews-i shqiptar, pastaj doli ambasada amerikane ta o jo diskrecion konfidencial, tiet konfidenciale mos përdoret, të priten, bëri shumë mirë Partia Socialiste që priti edhe presidenca që nuk e përmend, treguar lojal këta. Disa janë këta kështu besnik për sa i përket edhe asaj që nuk duhet divulguar konfidencialitetit, asaj që konsiderohet konfidenciale, këtyre si besohet as dere dera mendërjushe aty ku nuk bën të thuash, e jo ma një diçka konfidenciale e cila është edhe politike këtu ke ne. E me gjithate, me gjithse ambasada amerikane thot që mos e përhapni, mos e divulgoni medjave dhe mjeteve në Shqipëri, i pare që e divulgon është zëri Amerikës. Në gjore, tashti këtu, jo vetëm që është një bot idiot, është një bot e marrë, një bot e cila është e neveritshme, është një bot kopuk, është shfrytëzusish, ignorantësh, edhe njëkohësisht edhe debilësh, që të bën jo vetëm që të nevrikosesh, po të bën që ti marrësh të fshish me nderjush atë që e kuptoni ju se çfarë të fshish me materialet e tyre. Edhe çfarë thonte Venecia, kuptohet, tregonte në një farë mënyrë në gjysore që nuk ka faj shumë presidenti, sepse bëjnë hile këta me njëri tjetrin, ha? Këta kanë hallin e njerëzve, kush do sundoj ose kush do bllokoj gjykatën kushtetuese, jo e dërgova unë, jo se dërgova unë, jo 2 ditë para e 6 ditë mrapa, jo, natyrisht, majoranca ka dashur që të blokoj, është e qartë, të blokonte Ilir Meten, sepse kështu, një herë propozon e bërë president, pastaj do që ta fusin burg, kështu tipa që janë këta,
Dhe presidenti që natyrisht gjen disa gabime që ata i bajnë, i përpunojnë ligjet si duan vetë. Në fakt, është e vërtetë, diktaturat vijnë nëpërmjet ligjeve. Gjitha diktaturat kanë ardhur, kanë përpunuar ose tiranit, përpunojnë ligjin edhe detyrojnë shoqërinë që të shkojë mas këtyre ligjeve idiote mrapa. Edhe kthejmë këtë përgjigje. Por më e bukra e bukrave është se Komisioni i Venecës, që nuk janë politikanë, nuk janë, janë thjesht jurista, janë thjesht njerëz të nderuar të jurisprudencës, bëjnë thirrje politike. Dhe vetë zëri i Amerikës boton një pjesë, megjithëse i kishin botuar edhe tonat përpara, ku bëhet thirrje për të pasur respekt institucional me njëri tjetrin dhe për hir të kësaj dhe për hir të asaj. Tashti, kur fillon edhe thua për hir të kësaj dhe për hir të asaj, me nder jush, miq të Prizmës, i ke bërë një top të madh anës juridike, anës ligjore. Ligji nuk njeh për hir të kësaj dhe për hir të asaj. Për hir të integrimit, për hir të kombit, për hir të marveshjes, për hir të popullit, e për hir të këtij, e për hir të... nuk njeh asnjë lloj hiri. Njef ligjin dhe këtë e thot edhe Komisioni i Venecias. Shit edhe Komisioni i Venecias, një merda që sillet me ne, si sillet edhe këtë politikës, me një shoqëri e cila, me një popull i cili nuk ka as tavan, as dysheme, as mure anas, është në hapësirë i hedhur si një në mungesë të peshës, pa kërcyell, pa asnjë lloj bazamenti jetësor i cili ta bëjnë të barabart me popujt normal të kulturuar, jo vetëm të Evropës, por kanë përshtypje edhe të botës. Është një tallje kaq e madhe, miq të Prizmës. Është një marrëzi kaq e madhe, është një mërziti kaq e madhe, janë fytyra të ndyta, kaq shumë, sa po detyrojnë dhe të hujtë silën si, si që silëmi dhe ne me një tjetëri, si legenë. Tu është një luftë pushteti e pamëshirshme, në korrupsion, në krim, në bashkëpunim me njëri tjetëri, njëherë puthen, njëherë ndërsehen, njëherë dashurohen, njëherë meten me barë me njëri tjetëri, dhe pastaj linin, kam fjallën politikishtë, edhe klysha politika, koma më të këqije, më të poshës se sa veten, dhe pastaj kërkojnë ndihmë edhe nga të huaj të cilët janë bërë më keq se ne duke u marrë me ne. Kjo e fundit me Komisionin e Venecias edhe me ato batutat për hir të kësaj e për hir të asaj, daljen nga kompetencat juridike dhe nga rigoria, nga rigoriziteti i jashtëzakonshëm që duhet kenë dhe që është vetëm juridik, nuk duhet njohin asgjë tjetër, asgjë tjetër, absolutisht asgjë tjetër, nuk duhet njohin grindjet midis institucioneve tona. Nuk duhet njohin natyrat njerëzore mbi institucionet tona. Nuk duhet njohin natyrën njerëzore të Edi Ramës, të Ilir Metës, Sali Berishës edhe Lulzim Bashës. Nuk ju duhet gjë atyre ta njohin. Ato duhet njohin vetëm ligjin, të japin përgjigje vetëm për ligjin. E kur ndërkohë fillojnë të thonë, për hir të kësaj duhet bëni këtë, për bashkimin e kësaj duhet bëni këtë, domethënë këtu kanë filluar politikën. Dhe unë, kur fillon politikën dhe Komisioni i Venecias, i them që janë një kokër mëje e madhe, një soj si politika jonë. Dhe nuk besohen dhejnë, si që tash për pare, dhejnë WC's. Nuk funksionon kështu. Sigurisht që ka dhe ligje që i kanë bërë për së mrapqit. Dhe duhet i kthente, jo vetëm Komisioni i Venecias, po çdo komision idiot i botës, që ka parasysh që se si mund zbatohet ligji, bje fjallë ligji për media. Ku qeveria i do mrapanica sajt kthej një institucion politik, ignorant, të mbledhur me kopuk politike, të mbyllin qoftë edhe një portal, të mbylli gojen time, gojen tane, gojen gjithë, se kshu i do menerja e Edi Ramës. Kjo është. Tashti, da pres nga Komisioni i Venecias, thotë për hir të këtij e për hir të atij. Nëse, miq të Prizmës, kemi një situatë politike sa njerëzit jo vetëm janë të politizuar tashmë. Njerëzit janë në çfarënim të plot për sa i përket edhe qetësisë tyre normale. Në çfarënim të plot të gojës për sa i përket edhe
edhe sa paknajsi e të madhe që kanë në të gjitha drejtimet me këto soi rondokopësh kopukësh që kemi në drejtim, duke filluar nga presidenca dhe duke marruar deri ke shoqatat më të qelbura në shërbim politikës, në drejtsinë e stërkapur dhe tani ju shtohen dhe të huaj të cilët janë silen si politikanë dhe ata nga që nuk janë të zotë, ose të talin, pa them qartë, vëthen me ne, ose ju bëjnë freskë e dinë që ky popull kështu ka për të bërë gjithmonë, ka për të shkuar mrapa këtyre, dhe kanë vendosur që ti mbajnë në pushtete të tillë, kopuk, të korruptuar, dhe imoral politik dhe shoqëror, të cilët kanë 30 vite që na shfrytëzojnë, na marrin pasuritë, na kthejnë në sklavër modern, të idealeve të pasurimit të tyre personal, të këtij ideali jo korruptiv, po kriminal, që i ka rënjët pikërisht në pasuritë e tyre, të cilat kurrë s'kan për t'i gjetur, kur s'kan për t'i luftuar vetë. Dhe kjo është fatkeqësia më e madhe, e cila do na shoqëroj edhe për vite e vite të tjera me radhë.